Festa e Kurban Bajramit ne kujton edhe njëherë vlerën që ka sakrifica dhe me një porosi shumë qartë e të vlefshme që në shoqëri të mbretëroj parimi i ndihmës për më nevojtarët si dhe solidariteti me ta. Shfrytëzoj rastin të uauroj festën e Kurban Bajramit të gjithë besimtarve, musliman kudo që jetojnë, si dhe me shpresën që viti tjetër ta gjej Kosovën, popullin ton dhe kombin shqiptar më mirë se sot. Inshallah.